Posot janë bërë 23 vjet nga vrasja ish veprimtarit LDK-s akademik Fehmi Aganit. Në rastin e përvjetorit të vrasjes së tij, presidenti Avjosa Osmani ka shkruar rreth figurës së Aganit duke cilësuar si figurë përbashkuese dhe politikan konsistente me vizion të qartë. Osmani shkruan se vënja autorëve të vrasjes para drejtësisë është synim i vazhdueshëm. Ndërsa kreu i LDK-s Lumir Abdixhiku shkruan se vrasja e Fehmi Aganit nga forcat serbe ishte hakmarrje qëllimshme ndaj lëvizjes politike për liri e pavarësi. Ishte vrasje e boshtit intelektual e ideologjik të vetë Kosovës, shkruan Abdixhiku.